Louis Eli, vekjara ti do njën mjaft aktiv në mediat sociale duke publikuar momente të shumta nga jeta e tyre. Çifti shumë shpejt do të bëhet edhe prindër të një vajze. Chiara Tito ka publikuar një foto të jetë të bukur krah bashkëshortit të saj, ku shihen mjaft të lumtur dhe të pandar nga njëri tjetri. Kjo foto, e hedhur nga Chiara, mori vëmendjen e ndjekësve duke rrëmbyer komente dhe pëlqime të shumta. Në foton e publikuar, dallohet dhe veshja e njëjtë që ata kanë. Nga ana tjetër, ju kujtojmë se Louis Zelli ka thyer një tjetër rekord, ato të shikueshmërisë dhe klikimeve për emrin e tij.